Mëngjesi, gjithë juve që më ndiqni, unë jam Arben Ahmeti, kjo është emisioni Mëngjesi. Am kthyer ndonjëherë me figurë që nga fillimi i emisionit apo asnjëherë? Asnjëherë, Benart, mos e bëj këtë, të lutem, gjithë këtë investim në vetvete. Asnjëherë nuk më pas kanë nxjerrë në transmetim. A ke ndonjë sen kundër meja? Çfarë po të ndodh? Çfarë po të ndodh me ty? Çfarë ndodh? Mirë mëngjesi gjithë juve që më ndiqni drejt për drejt. Unë jam Arben Ahmeti, ky është presupozohet që kam bërë disa investime për të dukur më bukur, por nuk po jam mbush syrin dot. Djali që bën regjin tek ne edhe nuk po më nxjerr nga gjysore në transmetim. Mirë mëngjesi gjithë juve që po më ndiqni. Jemi drejt për drejt në YouTube, në kanalin tonë zyrtar. Hyni bëni aty like edhe subscribe, ju lutem, e kemi shumë të rëndësishëm që të subscriberoheni në kanalin tonë në YouTube. Jemi në televizionin 10, në televizionin e gazetarëve, jemi në Radio 10, jemi në Radio Star, në Ana Moravia, jemi gjithandej Republikës në formatin e zakonshëm. Në minutat vazhdim do të marr telefonata tuaja me ankesa të ndryshme, mi filloni të më raportoni shpejt e shpejt, do të shfaqet disa materiale që më janë dërguar, pastaj do të traz disa zyrtar fare fund të emisionit, do të kemi një adresim sa i përket punës dhomave të specializuara të gjykatës speciale në Hag. Kam disa ekskluzivitete që do të ndaj me ju, por deri atëherë filloni të më raportoni. Do të kem një lidhje të parë që na lindi këtë rastësisht këtu, derisa ishim duke mbajtur emisionin, kur unë ironizoja në fillim me çmimin e kifleve, na lindi krejtësisht si ide. Kam Fjolla Bajraktarin drejt për drejt, kolegen nga Gazeta 10, të cilën sot e kemi nxjerr jashtë, e kemi dërguar të blej disa kifle këtu afër ambienteve tona, edhe të krahasoj çmimet. Si është çmimi i kifleve, Fjolla? Mëngjesi Arben për ty dhe gjithë shikuesit e Kanal 10. Është hera e parë që jam në një lidhje të drejt për drejt dhe para pak qastesh isha në furrën e Bukës afër televizionit ton, ku edhe shikova për ngritjen e çmimeve që janë bërë në këtë furrë. Në këtë rast ka pasur ngritje të çmimeve, po jo edhe në mënyrë shumë të lartë, për shkak se vetëm 10 cent ka pasur ngritje të çmimeve në të gjitha kiflet, si ajo që është me vishle, me djath apo edhe kroasonet. Ndërsa në kroasonet që janë masë më të madhe, çmimi i tyre ka qenë 80 cent dhe është bërë 1 euro. Ndërsa dhe sa i përket çmimit të bukës, çmimi i bukës është ngritur vetëm për 10 cent. Buka ka qenë më përpara 50 cent dhe tani është bërë 60 cent. Edhe njerë, pra shkojmë me fillim. Krasantët, kiflet e zakonshme, janë rritur për 10 cent, apo? A mund të lëvizni me kameran tyni këtu tek tavolina dhe t'i shohim live kiflet, që t'lakmojmë edhe unë edhe shikuesi. Kiflet që na keni bli. Nala emisionin, unë se po shkoj me i testu këto kiflet, miq. Nuk po shkoj me pa vishmi. Po talem. Pra, edhe njerë, po më thua, kiflet e zakonshme janë rritur për 10 cent. Ato që kanë masë më të madhe të krasantit sidomos janë rritur për 20 cent. Buka është rritur për 10 cent. Apo këto janë çmimet? Po, kanë qenë 80 cent dhe janë bërë 1 euro. Pra me që bjanë që nëse shkoni në furr, buka sa është bërë buka? Ka qenë 50 cent dhe është bërë 60 cent. Okej, pra, sot nëse i keni 2 euro, mundeni me ble një bukë, mundeni me ble në kifle ma të vogël diçka, edhe mund dalë ta sinjali, po i në ambientet të televizionit. Shkoj tek tavolina e bardh atje tek bufeja jonë. Shpresoj që do të kemi sinjal nga aty. Edhe nxirni kiflet nga aty. Mos shko andaj Fjolla se aty nalet sinjali, aty ku jeti. Okej, shkojmë, po e dëgjoj tash ti. Hajde. Ndihmoj Albion. Pra kjo është kifla. Arbena po më dëgjon? Po, me shumë vëmendje. Kjo është një kifle me vishnje dhe ka qenë çmimi i saj ka qenë 40 cent dhe është bërë 50. Okej. Kjo është krasone më i madh që ka qenë 80 cent dhe është bërë 1 euro. Le ti ndes drita dikush aty se. Kjo është një kifle me vishle që ka qenë 50 cent dhe është bërë 60. Qëta lemani mu? Edhe kjo është një krasan tjetër. U tha, u bë lidhja fantastike. Kemi edhe tjera, Fjolla e paske te pru pak. Paske me na po me diabet sot. Dhe çmimi i të gjithë këtyre kifleve gjithsej është bërë 9 euro. Okej.
Urime autorit. Faleminderit shumë, Fjolla. Fantastike lidhja. Nëse ke ndonjë pyetje tjetër, lidhjen po e transmetoj të ju në studio. Faleminderit shumë. Fantastike lidhja, na ndodhi këtë rastisht kjo. Morëm vesh, janë rritur nga 10 cente, 20 cente dhe çmimet e kifleve. Se që më kujtohet tash ajo kënga. Më sindi pak pamje nga kryeqyteti, nxirreni këngën e Mimoza Mustafës. Ti je si buka i mirë.